të i pranushëm, por sigurisht me besimin dhe me përkushtimin që kem pasur gjithë kësaj periudhe për të u përgatitur, sigurisht nuk kem shku atje për të dorëzu dhe me besimin e plot mrena për mrena grupit dhe me kvalitetin cilën ka grupi, kem besu shumë që pse jo mund të bëjmë edhe një atje më të mirë dhe të marim një rezultat të mirë dhe ja që ja arritëm për shka dhe jemi shumë kënaqur sepse me marë një rezultat të tillë, mos me pranu gol kundër një ekipi si është Victoria Plzen, vërtet do më thonë shumë. Andaj u po që nga minuta e parë që është një ekip shumë i fuqishëm, por që djemë ta nuk u nalëm për asnjë minutë, luftuan deri në fund, besuan, edhe në fund fundit kemi pak fat, kemi mundur që të dalim me një rezultat edhe më të mirë, por që si në anën tonë që ishte fati ku shumë herë nga shumë aksionet cilat i zhvilloi Victoria Plzen edhe kishëm fat, ashtu ndodhi që për një moment fatit na kthej shpinë në rastin e fundit me Dabiçajin ku nuk arritëm të realizojmë, por që marë përgjithësi duke parë se si ka rrjedhë loja, jemi jashtëzakonisht kënaqur dhe duhet të presim me këtë ndodhje dhe me përkushtim maksimal edhe ndeshjen e radhës, sepse pavarësisht rezultatit që e kemi marrë ndeshjen e parë, e dim që edhe në Prishtinë kemi të bëjmë një ekip shumë fuqishëm, andaj duhet jemi shumë të kujdesshëm, por sigurisht presim që edhe fatit na përcjell edhe në këtë ndeshje, sepse fati sportiv është shumë i rëndësishëm në këto ndeshje të mëdha dhe të bëjmë më të mirë. Balon, a ka qenë që...